së pari, presidenti Macron I kupton shumë mirë dinamikat në Ballkan, të cilët në njërin anë kanë të bëjnë me aktualitetin politik, por në anën tjetër natyrisht që kanë edhe elementet që janë si pasoja të zhvillimeve historike në rajonin tonë. Presidenti francez e kupton pra që siguria në Ballkan nuk është rëndësishme vetëm për integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian, por edhe për vetë sigurinë në Evropë. Edhe prandaj është interesuar shumë për KFOR-in, për NATO-n, për paqen edhe sigurinë në Kosovë, dhe në anën tjetër gjithashtu edhe për dialogun e zhvilluar në Bruksel, për çfarë ne tashmë e dim që dialogu ka avancuar shumë, meqense ka rezultuar me marrëveshje. Ne në Bruksel nuk kemi pas veç dialog, kemi pas edhe marrëveshje. Është një gjë tjetër që presidenti I Serbisë e ka pranuar marrëveshjen, por ka refuzuar të nënshkruaj. Pra, është një lloj dyftyrësie, kur thua që e pranoj marrëveshjen, por nuk e nënshkruaj. Dhe unë besoj që problemet na lindën në pranverën e vitit 2023, para 3 vjetëve, pikërisht atëherë, kur u tha që po pranohet marrëveshja, po refuzohej nënshkrimi I saj. Sa kam unë informacion, deri në këtë momente nuk ka probleme sa I përket zbatimit të ligjit për të ruajt. Ne kemi krijuar një drejtore 12 muajshe, por ata të cilët nuk do të duhej ta humbin të drejtën e punës e të banimit për shkak të mungesës së dokumenteve, por këtë e kemi shoqëruar me një drejtore tjetër 3 muajshe, kur do të mund të pajisen me dokumente legale. Pra, ne nuk jemi kundër serbëve, Serbia është kundër neve, dhe serbët në Kosovë, që janë parafërsisht 4%, ne I trajtojmë qytetarët e Republikës, nuk harrojmë që ka dhe minoritete tjera, nuk ka veç minoritet serbë. I kemi bosnjakët, turqit, romët, ashkali, egjiptianët, goranët, edhe pak kemi malazez edhe kroat, gjithse në Kosovë janë 8% pakica, në Serbi janë 17% pakica. Pra Serbia në aspektin relativ ka më shumë se 2 fish në pakicave që ka Kosova. Por edhe trajtimi I pakicave që bëhet në Kosovë është shembull për shumë më gjerë se sa rajoni, dhe për dialogun në Bruksel ne kemi diskutuar në veçanti në kuptim të zbatimit të marrëveshjeve, të cilët kërkojnë mirëbesim dhe kërkojnë siguri juridike, e që vjen nga nënshkrimi I marrëveshjes, e që vjen nga tërheqja e letrës së zonjës Brnabić, e cila së kohë ishte kryeministre, tash është kryetare e kuvendit në Serbi, dhe e cila me datën 13 dhjetor 2023, merrni me mend, 27 së Bashkimit Evropian I tha që Serbia nuk e respekton integritetin territorial të Kosovës. Si mund të bëjmë ne dialog? Si mund të kemi zbatim të marrëveshjeve? Si mund të kemi mirëbesim nëse dikush të thot publikisht dhe lë zyrtarisht me letër të shkruar që nuk ta respekton integritetin territorial. Prandaj ajo letër duhet të tërhiqet, marrëveshja bazike e Brukselit me aneksin e zbatimit të Ohrit duhet të nënshkruhet, dhe le të mos harrojmë edhe këtë gjë unë e përmendin në çdo takim me ndërkombëtar, jo vetëm tani në Paris, krye terroristi Milan Radojčić duhet ju dorëzohet organeve të sigurisë e drejtësisë në Kosovë, sepse bashkë me 44 paramilitarët e tjerë që e vranë rrështerin policor heroin e Kosovës Afrim Bunjakun, kanë aktakuz 160 faqe në Kosovë. Pra, ne kemi në Kosovë një proces gjyqësor që po pret të filloj. Dhe a duhet të fillojnë mungesë, kur ne dim ku është ai person? Pra për neve është e kuptueshme që duhet të fillojnë mungesë një proces kur nuk e dim ku është personi. Mirë po, është një situatë absurde që në Kosovë do të na duhet të fillojë një proces gjyqësor mungesë për një person që dihet ku është. Andaj ne vazhdimisht insistojmë te faktorët ndërkombëtar, se ne s'kemi jurisdiksion mbi territorin e Serbisë, që të bëjmë presion Beogradit zyrtar, të na dorëzohet Milan Radojčić, policisë Kosovës, të monitorohet procesi nga EULEX-i dhe nga çdo organizatë ndërkombëtare që është e interesuar, dhe në këtë mënyrë e ngrisim në një nivel të ri dialogun në Bruksel, I cili po e ritheksoj, është më shumë se dialog, sepse tashmë kemi marrëveshje,
pa çka se refuzojnë ta nënshkruajnë.